Komuna e Prishtinës nuk e zbatoi asnjëherë rregulloren e miratuar 2 vjet më parë që veturat për taksit individuale të kenë ngjyrë të verdhë, sikurse autobuset e trafikut urban. Përmes kësaj rregullore do të lëshoheshin edhe licencat e reja e që për këtë shoferët e taksive do të paguanin një shumë prej 300 eurove në vit ose nga 5 euro në muaj për 5 vjet. Por e njëjta nuk do të fuqizohet edhe për pak kohë, të paktën jo derisa të bëhet plotësim ndryshimi i saj. Në 6 mujon e 2, detyria shërbim publike bashkë me zyrën ligjore do të shqyqoj mundësinë e plotësim ndryshimi i saj rregullore. Kjo nuk është hera parë që në rregulloret e miratuara nga Komuna e Prishtinës bëhen ndryshime. Sipas këshilltarit komunal të lëvizjes vetë vendosje, Gëzim Sveçla, kjo është ndruar në praktik të keqe nga pushteti. Do më dhënë është një praktik që po përsëritet vazhdimisht tani më me çështjet rregulloreve të cilat po formohen nga Komuna e Prishtinës. Mendoj që shkasit janë për shkak të mos njohës që rrëthana dhe praktike që më bizotrojnë fushat caktuara aty ku janë të destinuar ato regulore. Ndryshimi pati 3 herë dhe regulorja për orarin e barnatoreve e cila u shfuqizua të mërkuren në mbledhjen e kuvendit komunal.